Mirëdita. Uroj që të jeni të gjithë mirë dhe të keni zbatuar që të gjithë rregullat e higjienës. Sot do të marrim mësimin e ri në lëndën e matematikës. Mësimi titullohet Gjysma e një splote. Rezultatet e të nxënit të kësaj teme janë: nxënësi dallon gjysmën e një grupi objektesh të dhëna, gjen gjysmën e një numri, krijon grupe që kanë gjysma dhe i shpreh ato me numra. Shikojmë me kujdes figurën e librit. Këtu janë 6 rrethor. Rrethorët janë ndarë në 2 grupe të barabarta. Secili grup ka nga 3 rrethor. Pra, gjysma e 6-s është 3-shi dhe ne e shkruajmë 1 e 2-ta e 6-s barabart me 3. Shikojmë ushtrimet e librit me radhë. Ushtrimi 1, plotëso. Do të gjejmë gjysmën e 4-s, 1 e 2-ta e 4-s. I ndajmë rrethorët në 2 grupe të barabarta. Atëherë, gjysma e 4-s, të cilën e shkruajmë 1 e 2-ta e 4-s, është e barabart me 2. Kalojmë tek B-ja. Kemi 2 rrethor. Gjejmë gjysmën. Atër e shkruajmë 1 e 2-ta e 2-shit e barabart me 1. Kalojmë tek C-ja. Kemi gjithsej 8 rrethor. I ndajmë në 2 grupe të barabarta. Se cili grup ka nga 4 rrethor. Atër gjejmë gjysmën e 8-s, të cilën e shkruajmë 1 e 2-ta e 8-s e barabart me 4. Kalojmë tek D-ja. Kemi gjithsej 10 rrethor të kuq. I ndajmë në 2 grupe të barabarta. Shikojmë që secili grup ka nga 5 rrethor. Atëherë gjejmë gjysmën e 10-s dhe e paraqisim 1 e 2-ta e 10-s barabart me 5. Kalojmë tek E-ja. Kemi gjithsej 12 rrethor të verdh. Ndajmë në 2 grupe të barabarta dhe shikojmë që secili grup ka nga 6 rrethor. Atëherë, gjysma e 12-s është 6-ta dhe ne e shkruajmë 1 e 2-ta e 12-s barabart me 6. Kalojmë tek F-ja. Kemi gjithsej 2 grupe me nga 10 rrethor. Pra, gjithsej kemi 20 rrethor. Njëri grup ka 10, që është gjysma, grupi tjetër ka 10. Dhe ne, gjysmën e 20-s e paraqisim me 1 të 2-ën e 20-s barabart me 10. Shikojmë ushtrimin 2. Vizato tre këndësha në fletore për të treguar se 1 e 2-ta e 14-s barabart me 7. Ju do të vizatoni gjithsej 14 tre këndësha. Pastaj do gjeni 1 të 2-ën e 14-s që është 7-ta. Pra 1 e 2-ta e 14-s barabart me 7. 1 e 2-ta e 16-s barabart me 8. Do vizatoni gjithsej 16 tre këndësha. Pastaj 1 e 2-ta e 16-s, 8-ta është gjysma e 16-s, 7-ta është gjysma e 14-s. Ushtrimin 2 do ta bëni në fletore. Do hapim fletën e punës së matematikës në faqen 77. Do shikojmë me kujdes ushtrimet e fletores së punës. Ushtrimi i parë. Qarko gjysmën e objekteve në secilën figurë. Atëherë, kemi gjithsej 6 katror. Do qarkojmë gjysmën. Gjysma është 3 rrethor. Kështu do veprojmë edhe për ushtrimet me radhë B, C, D, E, F. Kemi gjithsej 10 rrethor. Falë trekëndor, do qarkojmë gjysmën e trekëndorëve. Atëherë shikojmë që gjysma është 5. Kështu do veprojmë edhe për rrethorët, do qarkojmë gjysmën e 12-s, se gjithsej kemi 12, dhe gjysma është 6. Kështu do veprojmë për D, për E dhe për F. Pasi të qarkojmë
gjysmën a objekteve në ushtrimin 1 në secilën figurë, do plotësojmë ushtrimin 2 i cili do bazohet tek figurat e ushtrimit 1. Shkruaj barazimin për secilën figurë të ushtrimit 1. Atëherë, 1 e dyta e 6 katrorëve është 3. Ne do vazhdojmë për bën. 1 e dyta e 10 trekëndorëve është e barabartë me 5 trekëndorë. Kështu do veproni dhe për cën, për dën, për en edhe për than. Pra do shkruani barazimet C, E, D, E, F dhe B. Pasi të mbaroni fletoren e punës, do punoni dhe ushtrimin 2 që e keni në fletore të kfaqa 81 e librit. Ju uroj punë të mbarë.